Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, alhamdulillah, wa salatu wa salam ala Rasulullah. Jemi të libri një epok nga historia, nga autori Sheikh Uthman al-Khamisit. Kemi arritur tek kalifati Jezidit, djalit Muawijes, edhe fitna që ka ndodhur me Husenin radiallahu anhu. Apo, sonte do të trajtojmë vrasjen e Husenit radiallahu anhu. Më thonë, edhe pse e trajtuam paka shumë javën e kaluar, mirë po sonte ma detajisht. Ka qenë fitne e madha, po një nip të pejgamberit alesatu selam, një njeri që Muhamedi alesatu selam e ka përgdhela, po me dorën e ti, një njeri që Muhamedi alesatu selam u konë në seqde dhe ata të dytë nipat i kanë nejtë për një kry, dhe nuk ja ka prish qefin Muhamedi alesatu selam, tyre dy nipave, po e kanë vra. Më thonë fitne shumë e madha, po. Dënimi i dynjas është para ahiretit. Ai i cili e urdhëroi vrasjen e Husenit ishte Ubejdullah ibn Ziyadi. Kush ishte Ubejdullah ibn Ziyadi, ju që jeni kon javën e kaluar? Ishte i emruari i Jezidit. Si? I emruari i Jezidit. Mashallah, shumë mirë. Por nuk jetoi gjatë kë. Më thonë ishte emir, apo? Emiri i Kufës. Kush ishte para emirit Kufës? Nu'man bin Bashir. Pse e heki Jezidin Nu'man bin Bashirin? Nuk i ka shku për shtati. Qysh mi shku për shtati kundër Husenit radhiyallahu anhu. Atër qëfar bëri? Ky nuk qëndroi shumë këtë botë, Ubejdullah ibn Ziyadi. Dhe u vra nga El Muhtar bin Ubejdi në shenjë hakmarje ndaj Husenit. E vrojti. Thot, ky ishte ndër ata të cilët ishin larguar nga Muslim ibn Akili. Muslim ibn Akili, kush ishte? Hajde avni, tash ty. A që e da, sërë unë shpi. Ja. A që e sërë unë në shpi është? A e mërru e Huseni. Huseni, po. Hajde dhe. Huseni ka dërguar. Huseni e ka dërguar Muslim ibn Akilin. Huseni e ka dërguar Muslim ibn Akilin. Dhe më thonë, si, qka? Me morë besatimin. Ku të shpia, e? Hajde, fol. Hani ibn Urwe. Dhe më thonë, Hani ibn Urwe të shpia e ti. Bukur. E para ata e lënë vetë Muslim ibn Akilin deri sa uvra. Uvra. Muslim ibn Akili uvra. Nga dora e grupit të Ubejdullah ibn Ziyadit. Apo, pas të thët e dyta, kur Huseni shkoj atje, asë njeri nuk u ngrit në mbrojtjet e ti. E trathun. E shtilum në javën e kaluar që e trathun popullit. Huseni, para ju vlazni që si nikon, javën e kaluar, Huseni ishte Jezidi si khalife. Apo kuptan? Mirë po populli nuk e donë të Jezidin si khalife. Edhe i qaj letra Husejnit. Ali, do më thonë, djallit Aliut radhiyallahu anhu. Edhe i thanë, na nuk pëdëm Jezidin, po dëm ty. I erdhën diku 500 letra. Edhe shumica sahabët e ndershëm i thanë, mos shko o Husejn. Sepse na i njojmë qëfar popull janë. Ata e kanë trathu babën tëndë. Babën e vlaun e kretë. Mos shko. Ky u mashtru prej tyre. Dhe e trathu në fundë. E trathun dhe qka e mbytën. Husenin e mbytën. Thot nga Amare, bin Huseni transmitot të këtën, kure solën kokën e Ubejdullahut, pasi që u vra Ubejdullahut, që e mbytën Ubejdullahun, qaj personi që e cekëm e emër, dhe të shokve të ti i radhitën në gjaminë një vend të gjërë, ku afrova dhe njerëzit thoshin, erdi. Kur ja, një gjarë për ju hodh të koka e Ubejdullahut. Dhe u fut tek goja Ubejdullahut. Kjo kanë thonë djetartë që është një shenë para dënimit në botën tjetër. Mjë tregu këtynve të gjallë që janë, që kjo është një dënim para botës tjetër. Dhe më thonë, jërë gjarpëni dhe shkoj e shtërëngëj kokën dhe u fut në gojë. Kujt Ubejdullahut? Po qënë të shpatë kunder nipit pejgamberit a.s. Grupi ti, realisht. Kjo është hakmarja Allahut ndaj këti njeriu që u përpoq shumë për vrasjen e Husenit të birit Aliut. Nga Ebu Reja El Ataridi transmetohet të këtë thënë, kishim një fqinje nga fisi Belhujin, i cili ardhi në Kufë dhe tha, përmendet që ka thonë për Husenin. Tha, qëfar po mendon ju për këtë fasik birën e fasikut? Tha për Husenin edhe për babën e ti kanë Aliun radhiyallahu anhu.
Çfarë fjalë madhe, me thonë ti për Husenin edhe birin edhe babën e tij, apo? Atër thot Allah e vraft Husenin të birin Aliut, ky e çunte fasik bir fasiku, pra njëri ish thurur, e Burrëxha el Ataridi thot. Çka thot në momentin kur e tha vllazni çt fjalë? E transmeton ky këtë ngjarje. Thot pastaj Allah e gjuajti me dy yje nga qielli dhe ju verbruan syt. Ju verbruan syt. Pedini një rast transmetohet kur një person kone pejgamberit alayhisalatu wassalam ka hunger me dorën e majt. Ka hunger me dorën e majt. Muhamedi alayhisalatu wassalam fillimisht po e paralajmëron edhe pi thot, ha me dorën e djathtë, se shejtani han me dorën e majt. Thot smoj. Smoj nuk e ka post qëllimin që smun kështu, apo kupton? Mirë po, si lloj me nënçmim fjalën e Muhamedit alayhisalatu wassalam. Thot mos mundsh. Muhamedi alayhisalatu wassalam edhe i paralizohet dora. Sepse kundërshtimi i fjalëve të profetit alayhisalatu wassalam është rrezik. Është rrezik i madh. Ai po thot fillimisht nuk po t'akuzon, po fillimisht po të mëson Muhamedi alayhisalatu wassalam. Po thot ha me dorën e djathtë, mos ha me dorën e majtë. Sepse shejtani han me dorën e majtë. Thot smoj bra unë. Atër mos mundsh thot. Edhe i paralizohet dora. Çështje e rrezikshme. Tani kush e vroi Husejnin? Para se të njihem i vllazni me vrasësit e Husejnit, po e tregojmë një tablo, një pasqyr se çka ka thënë Aliu edhe Husejni radhiyallahu anhu për çat popull, që ai popull i thiri këta. Kinse jon me ta, apo kupton? Kinse jon me ta. Aliu çfarë thot? Radhiyallahu anhu, ankohej për përkrasit e ti, për banorët e Kufës duke thënë, ka ardhur koha që popujt të ken frikë nga padrejtësia udhëheqësve të tyre, ndërsa unë kam frikë që padrejtësia e popullit tim nga meje, ndaj meje. Do thonë, ka ardhur koha që popujt me pas frikë nga padrejtësitë e udhëheqësve. Mirë, po thotë, tek one kemi frikë prej popullit, se populli po na kthen shpinën dhe nuk po na dëgjon në një aspekt. I ka thirrë në luftë, i ka thirrë në xhihad, nuk i kanë përgjigj. E kanë tradhu. Të njëjtën gjë e kanë bërë edhe me Husejnin radhiyallahu anhu, me djalën e tij. Për atë arsye dhe sahabët i thanë Husejnit, mos shko, se atë çaj popull e ka tradhu babën tënd. Çaj popull janë stërgjyshurit e shijave të sotshëm, që e rrahin vitin. Çaj popull janë. Pse e rrahin? Pse tradhun? Do tash me rrah vitin se masi e tradhume duhet me rrah tash vitin. Pastaj thot, u banorët e Kufës, jam sprovuar me ju me 5 gjëra, thot Aliu radhiyallahu anhu, dëgjoni por jeni të shurdhër. Thot flisni, por jeni me mes, thot. Shihni, por jeni të verbër, nuk e mbani fjalin dhe nuk jeni vlëzër në rastet vështira, jeni bërë si devet pabari, sa herë që ato bashkohen me një anë, shpërndahen nga ana tjetër. Të ishin fjalët, paka shumë një përmbledhje shkurtër të Aliut radhiyallahu anhu për atë popull. Ndërsa Husejni gati fjalë të njëjta po i thot për atë popull. Thot Husejni radhiyallahu anhu, për Allahun, konsideroj se Muavija është më i mirë për mua se sa këta. Sepse këta pretenduan se janë përkrasit e mi, kurse në anën tjetër deshën të më vrisnin. Pse alshun rënë, alshun bejdullot, u mashtrun pas pasuris, pas paras. E dini, e trajtum, qëfar? I mledhen ata kukat e ati vendi, edhe përhapen lajme, që na juve kemi me uvra, nëse nuk shkoni e lini Husejnin radhiyallahu anhu apo Muslimin ibn Akilin, ne kemi ju dhënë pasuni, gjitha gjëra, edhe ja kthyn shpinën kujt? Husejnit radhiyallahu anhu. Tradhia banorëve të Kufës dhe vrasja Husejnit. Muhammed ibn Ali ibn Abi Talib, i njohur si ibn Hanefiye, e këshilloi vllahun e tij Husejnin duke thënë: "O vlla, ti e di se banorët e Kufës e kanë tradhuar babon dhe vllahun tënd, kam frikë se do të përfundosh si ti." I ka thonë: "Caktimi i Allahut u kon me shkuqe. Ka me ndu që hajrë ka me bo. Mu mashtru. 500 telegrame, për thëmë kushtimisht, i ka nartë. Edhe ka me ndu që me morë pushtetin. Se s'pedon popullë e atë prizë, e po më donë mu. Atër të shkoj e të stabilizoj vendin, apo? Mirë po, shumë i të sahabëve i thanë që mos shko, sepse fitne e madhe. Thot, kur Husejni e pyeti poetin e njërë, El Farazdek, për përkrasit e ti, a i poeti tha: "Zemrat e tyre janë me ty, mirë po thot shpatat e tyre janë kundër teje." Zemrat e tyre janë me ty,
Mirë po shpatat të luftojnë ata aty. Shpatat e tyre janë kundër teje. Thot caktimi zbret nga qielli dhe Allah vepron si të doj. Kur Huseni ju drejtua atyre me fjalë, u akujtoi veprimet e tyre me babaën e tij dhe vllahën e tij, duke i thënë, nëse nuk mbani premtimin dhe besën e dhënë dhe largoni nga zotimi ndaj me, kjo nuk është për tu habitur, sepse një të njohë keni bo me babën tem dhe me vllajën tim. Apo, Ali ibn Huseini, njërë me pseudonimin Zeinul Abidin. Kusho Ali ibn Husein? Aliu, djali Huseinit. Nuk është Aliu Radilanu, Hazreti Alia. Po djali i Huseinit e ka pas emrin Ali, të gjyshit të vetë. Apo gjyshit të vetë. Me pseudonimin Zeinul Abidin, keni ndëgju, është Zeinul Abidin, duke qortuar për krasit e ti, cilët i vran baban, babaj ti kush ishte? Huseini. O ju njerës, po ju thrast në emër të Allahot, a e dini se ju i keni dërguar mesaje babaj tim dhe i keni trathuar, thot. Thot, i keni dhëm besën dhe zotimin, pas te i keni vrar dhe i keni larguar nga i mjerë për qëfar keni vepruar. Thot, pas taj, kur Zeinul Abidin i kaloi pran banorëve të Kufës dhe i pa duke qar, i qortoi duke i thon, po vajtoni e po qani, por kush ishte ai që na vrau? Ja nisën me kajt, që shkajnë tash shia, të përkuptan, po kush na vrojti? Ju na vrojtët, ju na trathut, që përkani tash? Po njëse prap me ndodhë, një të njo, prap e boni. Zaten edhe ulemaja kanë thonë, jo, dhe pejgamberi alesatu selam, që briri i shejtanit thot, ku ka me lind? Një rak. Briri i shejtanit është një rak. Fitnet më të mdhaja i ki një rak. Fitnet më të mdhaja të khavarijgjve, të shijave i ki një rak. Fitnet më të mdhaja të isisit e të shijave, rafidive, kreti i ki një rak. Që aty kanë dalë. A dalë kjo shteti i ashtu quajtur islamik, një rak. Kretë fitnet Muhammed e sësëm ka bo me dorë. Me dorë ka bo. Atje është të briri i shejtanit. Pia tjetë. Shekhu Lisami Bëntemi e ka thonë, momentin histori gjdo herë, kur dolin khawarijët ekstremistat, me një anë, nënën tjetër kanë me dolë shijat. Kur dolin shijat, si kundërshtim dhe shijave, kanë me dolë khawarijët. Dhe kush e hanë? E hanë ehli suneti. Gjdo herë ehli suneti është mes që e hanë dhe vritet nga këto dy grupe. Vritet nga këto dy grupe sunita, po. U më kullë thëmë Bintu Ali, thot o banor të Kufës, sa keqë për ju, përse u larguat nga Huseini dhe evratët, i rëmbyet pasurin dhe gratët i shkaktuat bela, mirë për ju qëfar më kati keni ngarkuar mbi supet tuaja, gjakun e kujte keni derdhur, pasurin dhe fmit e kujti i rëmbyet, është heqër mshira nga zemra tuaja dhe vrat njerën më të mirë pas pejgamberit a.s. Ndërsa Zeinul Bintu Ali ju drejtua grupit të njerëzve që e pritën duke qarë dhe vajtuar, thot, a po qani dhe po vajtani, por Allahon, qysh me po qani e po vajtani? Thot, ju duhet të qani shumë dhe duhet të qeshni pak, më keni poshtruar, më keni poshtru, më keni trafru, në një aspekt. Kurse në transmitim tjetër, thot, ju thot banorëve të Kufës, heshtni o banorët e Kufës, na vran bura tuaj dhe po na vajtojnë gra tuaja, gjykues mes nesh është në ditën e gjykimit. Tani për vrasit e Huseinit në mënyrë specifike me emra. Kush kanë qenë vrasësit e Huseinit? Nga librat e historisë, thuhet se ishin dy veta që e kanë vrar Huseinin. Me urdhër të kujt, Ubejdullah ibn Ziyadit, apo? Thot, Sinan ibn Enes e Nehai edhe Shemru ibn Dhil Gjevshen. Kurse organizatori ishte? Ubejdullah ibn Ziyadi. Ubejdullah ibn Ziyadi ishte prisi emiri Kufës. Kush e kishte vendosur Jezidi. Mi po tash do të trajtojmë që Jezidi nuk i ka thonë Ubejdullahut me vra Huseinin. Se e ka di që nipi pejgamberit është, po kupton? Qysh me vra nipin e pejgamberit? I ka thonë ai ka ardhë. Tash, se cili është problematike kjo çështje, sa e ka pas pushtetin. Tash po vjen dikush dhe mja morë pushtetin. Normalisht që nuk e në shënë kë. Mirë po, nuk i ka thonë me vra. Silma ka thonë. Po kjo e ka vra. Ubejdullah e ka vra. Bile ka qajt, Jezidi, kur ka dëgju që e kanë vra nipin e pejgamberit, sallallahu aleyhu vesellem. Ubejdullah dhe Shemri ishin ndër për krasit e Aliut, para mëna. Dë babës këti. Ubejdullahu dhe që kë Shemri, Ubejdullah emiri i Kufës, dhe që kë Shemri që e vrojt i Huseinin, ishin për krasit në luftën e Sifinit të babës Huseinit. Ishin për krasit, subhanallah. Thot e tu si përmen në libën e ti se Ubejdullah ishtë ndër shokët e Aliut.
Thot e namazit, thot, në ditën e betejës Sifinit, Shemr ibn Dhil Gjaushan, ishte në mesin e ushtris Aliut. Subhanallah. Mesin e ushtris Aliut ishte. Me ushtrin e Aliut ishte. Mirë po ja vrojti, djalin e Aliut, radiallahu anhu. Qëndrimet e muslimanve ndaj vrasjes së Husenit, s'ka dyshim se vrasja Husenit është një fatkeqësi e madhe për muslimanët. Është një fatkeqësi shumë e madhe, një nipt pejgamberit alisatu selam me vra, është fitne dhe sprov shumë e madhe për umetin në atë ku. Apo, thot, mirë po, shejtëllëk për ta, nuk ka dyshim, o shejtëllëk, apo martirizim, ndirë, ngritje gradave, afrim të kallahu dhe aj, dhe të thëtë sepse Allah zgjodhi të jetë banori gjennetit, në vend që të jetë banori kësaj dynjaje me trazira. Allah s.p.t. deshti me marë në botën tjetër, që mos me sprovu me këto trazira dhe e amori shpirtin. Apo, ne themi, sikur mos të kishte shkuar Hyseini. Apo, do shta kishme qenë ma mirë. Por, se është caktimi Allah s.p.t. ka shkuar për një khajrë. Zulumqarët vranë nipin e pejgamberit a.s. dhe thot qka pa drejtësisht dhe me vrasin e ti ndodhen trazira që do të ishin shmangur nëse nuk do të kishte shkuar në Kufe. Vrasja e Uthmanit, e Husenit, nuk është vllazni, tash një çështje, edhe pse. Vrasja e Husenit është fatkeqësi e madhe, apo në atë ku. Mirë po, a është ma e madhe se sa vrasja pejgamberve të Allahut? Kanë vra pejgamber të Allahut ma herët. Mirë po, a ju në qu, a ju mi qu në umeti? Apo muslimant, a ju në qu mi ra vetët pse ju në vratash? Jo. Huseini është një pejgamberit, po pejgambert jenë më të ngritur, apo? E pse për pejgambert nuk pe rahish, nuk pe godisish vetin? Për shambull, për Isaun a.s. Më që krishter tash edhe pse Isa është ngritur, s'diskutohet, po krishter tënë që e kanë ra, apo? Më që tash krishter të dhe me ra vetin, apo? Kështu pibjerë, se pejgambert Allah jenë më të ngritur sësa Huseini radiallahu me gjithë respektin që ka qenë një pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallem. Thot, koka Jahja a.s. u afrua si pages për laviret, edhe Zekeria u vra pejgamber. Apo, thot, dëshiruan të vrisnin edhe Musajn dhe Isaun, gjitha ushtu u vran Omeri, Othmane, Aliu, gjithë të grada me grada matë nalta se sa Huseini. Pse u kope bashkë të Huseini tash edhe me ra vetin? Mi shpik bidate, apo? Pastaj thot, prandaj njeriu nuk duhet ta godas fytyrën e tij apo të gris rrobat subhanallahu, po do video të i godit veten, çilet kreti, çilet ajo lëkura subhanallahu. Po me zinxhira me sen i çilet kështu i hapet lëkura mrena. Çfarë po bën me Allah, staka po edhe ato, staka leju Allah subhanallahu teala ato gjëra mi bo. Nuk ka leju me godit veten ti o vëlla. Çuçi godas veten asaj. Pastaj thot, pejgamberi sa sem ka thënë nuk është prej nesh, ai që në rast piklimi e godet fytyrën edhe i grisë robat e ti. Ti po bjenë kundështime fjallë të pejgamberit. Dvdes babat, dvdes nona, mshok kukës. Mshok kuku për mu. Pa, ki ditë gjukimit të vlojt në dërum. Bën pun të mira, apo jep sadaka për babën, për nonën, apo shko krye një haqë bedel për babën dhe nonën që këtë mjaftan. Qa për rejë vetën, qa për godet vetën, sa po këthejet a i nësë ti e godet vetën. Për kundra zi këtu është pastaj që është ja rëzikshme se ti nuk përkëje i knaqë me caktimin Allah s.a. që është ja rëzikshme. Po ashtu, Muhammed a.s. ka thënë, unë jam larga saj, gruja që vajton, nga jo gruja që i ruan flokët e saj dhe nga jo që shqyën robat e saj në rast piklimi. Edhe një bidat është të lamu këtu, lëshimi mjekrës. Ka qenë maharët, tash ju, që si loj piklimi, elshan mjekrë nuk e hek. Zishë. Elshan mjekrën. Bo aki kuraj se ka pas mjekrën, i ka vdet që ato dit edhe elshot elshan mjekrën. Kjo elshimi mjekrës du të me elshu kështu heq pa piklim, nuk ka të bëj me punën e piklimit. Po ashtu, dhe thot Muhammedi a.s. nëse vajtuasja nuk pendohet, ajo në ditën e gjykimit do të vesh parzmore të zgjebosur dhe roba prej katrani. Bilen Gjakovjen shumë përhapura vajtimet. Blen. Blen me pare vajtusit. Dhe që qëtë dorën që shtut, kreta ta për rrath i bërë me kajta, ajo vetë s'kanë. Qa që mirë ja unë gjeja të tak, kretë, ka dhe i pagun që për thotë kjo. Jënë të njoftëna, filonja vajtonë. Qa që bukur vajtonë që ishtin me kajtë. A vetë kur ta e krytë veç këshyrë s'ka, s'po kanë. A du të me pas pak në djenja më vlatë, ja që qa punë e.
është vajgjë për muslimonin që kur t'i ndodhin fatkeci të tila të thot si që nga kam suar Allah subhanahu wa ta'ala, të cilën kur i godet ndo një fatkeci që farë thënë, inna lillahi, wa inna ilaihi rajiun. Ta Allah t'jemi dhe ta i kemi më këthe u kry puna. Qatë dit kur ta ka dhonë Allah subhanahu wa ta'ala shpirtin, atë ka pyt. Ja. Qatë dit po ta mërë, së pyt prapë. Qatë dit i kur i ekon në bark të nënës, kërkushi si ekon heq, një pik sperme i ekon, edhe mas disa mujve të ta ka që shpirtin, edhe e ka shkrujt aty që ditë kime vdekin. Që së të ka pyjtë o vlo. Në fond qka, po dënë me ta marë atë shpirt. Kesh, dhe, mësja bon me gujsh të. Qëndrimet e muslimanve ndaj vrasjes së Husejnit, radiallahu anhu. Rëdh vrasjes së Husejnit, vlazni, janë darë në tri grupe muslimant. Tri grupe, tri mendime. Grupi i parë thotë, është vrarë Hyseini në mënyrë të drejtë. Që është mërë drejtë? Po ka shku, thësë. Ka dashtë me marë pushtetin, ndërsa aje ka pushtetin. Kushdo që vjen me a marë pushtetin, dikujt ka thonë Muhammed Ali Zazan, vritë ne. Kështu ka thonë. Pastaj thotë, këta thonë, se pejgamberi sa sam ka thonë, kush vjen tek ju, kur jeni një rreth, rreth një prisi të vetëm dhe dëshironi tu apërçaj xhamatin, atëherë vritë në atë kushdo qoftë ai. Hadithi shumë i qartë. Ai kon pris, ka shku Husejni, po do mja marë pushtetin, po Husejni o mashtru, shkaku që populli spedan ata. Populli spedan. Edhe ti, si pris, du të me menu, kjo është një pi pejgamberit a resatë e sëram. Me gjithë një rrugëzgjedhje, një rrugëdalje me gjithë, jo me vra njërin. Se du të me adit qëlimin e ti. A i ka dasht me bo trazira? Jo, asë se. Thjesht ka dasht për hajrë. Këtë thonë se Husejni ka dashur të përshqaj gjematin e muslimanve, nësa pejgamberi ka thënë kush do qoftaj vriteni, dhe kështu që vrasja e Husejnit ka qenë drejt. Grupi i dytë thot, se a ishte imamin ndaj të cilët është obligim në nështrimi dhe ka qenë obligim që ti dorëzoj ati kalifati, grupi i dytë. Grupi i tretë thot, janë ehli suneti dhe gjemati, janë mesatar mes të dyjave. Thot, Husejni është vrarë padrejtësisht, a i nuk ka qenë imam, dhe nuk është vrarë si kryengritës, por ka rënë shahid, si që ka thënë Muhammed a.s. Hasani dhe Husejni janë zotërinja të të rinjëve të gjennetit. Ka përgëzu Muhammed a.s. Janë zotërinja të rinjëve të gjennetit. Në hadith. Husejni dëshiroj të kthej pas në Medine, si e po fitnën, që e trathun, a i deshti mu këthy, s'pelen, se për mbyt. Se s'pelen, a i deshti mu këthy. Para të arsye dhe kanë, dënim të madh tek Allahu subhanahu wa taala. Tani janë dy bidatet të shpikura, Shejhul Islam Ibn Taymije thot pas vrasjes së Husejnit njerëzit shpikën dy bidate. Çdo herë vllazni kur ndodhin fitne trazira, fitnexhit i nxjerrin sqepat e tyre edhe shpikin bidate të ndryshme. Sepse fitnet i shoshojnë, i shoshishtin njerëzit. Çdo fitne që ndodh, Allahu azza wa jalla i shoshit, i pastron safat. Sa jënë qëndrushëm finë Allah subhanahu wa ta'ala. I pari është bidati piklimit edhe i vajtimit që e bëjnë shiat. Një të në ashuras. A bëjnë? Më thonë, e godasin vetin. Thot që shëshrot me goditje trupi, ngritje zërash, vaj, privim nga uj, me këndim e legjish, loj poezish, që shajnë dhe malkin se lefët. Dhe pastaj thot, pastaj tregojnë në rëfime se si është vrarë Husejni, shumica atyre jënë gënjeshtra, i kemi trajtuar në, që disa kanë thonë që në atë moment kur ka vdekur Husejni, ka pik gjak për qillit. Kjo është rran. Kjo është rran. Apo, tash nuk do me thonë që neve na dhimbset Husejni radiallahu anhu me shpik sene të reja. Apo, kupton? Me shpik sene që nuk kanë të bëjnë me fenë Allah subhanahu wa ta'ala. Me po në anën tjetër, nëse nuk shpikim, nuk do të thëtë se nuk e dojmë Husejni radiallahu anhu. Dhe bidati dytë është bidati gëzimi dhe dhurimi e mbëlsirave dhe shpenzime të mëdha në për familje në ditën e vrasjes së Husejnit. Allahu mustaan. Dy bidate, një ekstremi tjetër, një ekstremi tjetër. Dikush e ra veten, dikush tjetër gëzohet gëzim të madh, ëmbëlsira shkep se ka vdekur Husejni. Subhanallah. Në Kufe kishte disa njerëz që të përkrahnin familjen e pejgamberit alayhis salam. I pari i tyre ishte El Muhtar ibn Ebi Ubejd El Mutanabbi El Kadhabi. Kishte edhe njerëz që urrinin familjen e pejgamberit alayhis salam. Po, ndërsa por refuzohet me praktikimin e sunetit pejgamberit se këto gjëra, e cilë thot Allahu subhanahu wa taala, të cilët kur i godet ndonjë fatkeqësi thon se të Allahu dhe jemi dhe të ai do të kthehemi. Dhe për fund e kemi qëndrimin e ehli sunetit dhe xhamatit ndaj Jezid ibn Muawijës tash.
Jo ndaj Ubejdullahut. Ubejdullahu që e nëziti për me evro, apo jo. Po Jezidi aj që ishte kalife. Dhe më thonë aj ma i madhe që ishte. Që e bëri emir Ubejdullahun që evrojti që dha urdhër për me evro Husenin. Po Jezidi nuk dha urdhër me evro Husenin. Jezidi thjeshtve që boni Ubejdullahun si emir. E bëri se kjo ishte nushtrinë Aliut, subhanallah. Dhe këptan. Qëndrimi Jezidi ndaj vrasjes e Husenit, Jezidi nuk kishte dorë në vrasjen e Husenit. Jezidi është djali i Muawijes, radiallahu anhu. Thotë dhe këto fjalë nuk i them për të mbrojtër Jezidin, por për të vërtetën. Jezidi e kishte dërguar Ubejdullah i bën Ziyadin që me pengu për me shku në Kufe, por jo me vra. Ka pezin e qoje të Jezidi. Pse pe vron? Për kundrazi, në derset e kaluara, a i nëziti akoma ma shumë ushtort. Se ushtort u afrun, apo, te Hysenia dhe zdojshin me vro. Qështë me vro nipin e pika me të resansat. A e tu ju thërë mos ju pas nora, pëse s'pe gjuni, pëse s'pe vretni. Po, tu i nëzit, dëheri ka nëzit. A, mas ne e mbytën. Apo e mbytën nipin e pejgamberit, s.a.s. Thot, pastaj, qëfar tha? Huseini kishte mendim të mirë për Jezidin, që shka tha? Thot, më lejoni të shkoj të Jezidi, që dorën time të avendos mbi dorën e timi, a dhoni, zotimi, që vëdan? Të ka thonë. Të ka thonë, subhanallah, më lejo që të shkoj të Jezidi, edhe t'ja abë dorën, se e poshë që ju më trathuat. Pse s'pelen, pse pe vrat? Që tu është që është jarëzikshme. Se aje po që populli u trathua nga i popull, dhe në fundi tha më lejo, tha të shkoj të Jezidi edhe t'ja abë dorën e besatimit, edhe që unë besatona që aje është prisë edhe bitti. Mirë po nuk e lejuan, e vronë. E vronë. Husejnin radiallahu anhu, që u lisami mëntjemi e thot, si pas unanimitetit djetarve të hadithit, Jezidi ibn Muawije, nuk kishte urdhruar, alikum salamatullah, nuk kishte urdhruar që të vrite i Husejni, por Jezidi i kishte shkruar i bën Ziyadit që të ndalonte me marë pushtetin në Irak. Kur Jezidi i shkoj lajmi për vrasin e Husejnit, a i e shfaqi piklimin e ti dhe të qarat e ti unitën shtëpin e ti. Atë shumë që qajti Jezidi për Husejnin radiallahu anhu, a i nuk u robroj atyre as një grua, por familën e ti e ndëroj dhe i përcoli deri në vendin e vetë. As nuk i robroj, as nuk i nënçmoj familën e kujt Husejnit radiallahu anhu. Ndërsa se përket transmitimeve që gjendën në librat e shejtëve, që thonë se gratë e pejgamberit, gratë e familjes pejgamberit a.s. thot ishin të poshtruara, i kishin marë robresha, këto e në kretë rana. Këtë jenë gënjeshta të shijave, të rafidive, apo? Dhe thot, po ashtu është thënë se koka Husenit ishte dërguar të Jezidi, por edhe kjo është e pavërtet, pasi koka Husenit ishte mbetur të Ubejdullahu në Kufe. Huseni është varosur dhe vari ti nuk dihet, por është varosur në Kerbela, aty ku është vrar Allahu qofti kënaqër me të. Qëndrimi mesatar rreth Jezidit, i bën temi e cek, i kemi tri mendime, dy ekstreme dhe një është mesatar ndaj Jezidit tash, ndaj Jezidit. Grupi i parë është fanatik ndaj ti, sa që e pretendon edhe që është pejgamber dhe i pagabushur. Kjo aut është. Kjo aut është, nuk o bidja e këtë sunetit. Grupi i dytë është armik i ti e urren duke konsideruar si jo besimtar dhe munafik. Edhe kjo është ekstrem. Edhe si kur të kishte pos gisht me vroni musliman, a del pi fjes? Zdel pi fjes. Edhe pse nipi pejgamberit. Mirë po si pas shëriotit, dinit ton, muslimoni nuk del nga feja nëse e vret një musliman. Më katorë zdiskutot, është kufri vogël, po nuk del nga feja. E një grup qëfar? Një grup e bonë në pejgamber, grupi tjetë për me kundështu, këto qka e boni? E boni jo besimtar. Ehli suneti qka bon? As nuk e lavdon, e as nuk e kritikon. Nuk e lavdon. Nuk e lavdon, e as nuk e kritikon. Sepse s'ka pas gisht në vrasin e ti në njërë direkte. Apo, që të dy mendimet janë të kota, sepse kë njeri ishte një mbret dhe kalifi muslimanve dhe nuk ishte as pejgamber, as munafik. Kushtë se përket, vrasin së Husenit s'ka dyshim se a ishte një vrasje e pa drejt dhe a i rashehit. Vrasja e Husenit konsiderot më katë dhe Allah subhanahu wa ta'ala. Ndërsa, pika fundit është ndalot malkimi i Jezidit. Pse ndalot malkimi i Jezidit? Dalot malkimi muslimanit.
nuk lejot muslimani muslimanin me malku. Malkimi muslimanit është barast me vrasje. Ka në hadith pejgamberit a.s. Malkimi besimtarit është vrasje. Thot prej gjërave më më rëndësi që ndodhën kone jezidit është ngjarja e quajtur Harre, lufta kunder Abdullah ibn Zubere dhe vrasja Husenit. Për shkak të këtyre ngjarje disa dietar e arsyetojnë malkimin bi jezid ibn Muawijen. Disa e kanë lejuar që ta malkojnë, por ka disa që e ndalojnë. Ai që lejon malkimin e jezidit është e nevojshme të vërtetoj tri gjëra. Të vërtetoj se ai ka qenë fasik, ka qenë mëkatar i madh. Nëse është mëkatar i madh, apo dhe për hap degenerime lejohet mallkimi. Apo? E dyta, të vërtetoj se ai nuk është penduar nga fisku, me vërtetu se ai nuk o pendu. Dhe e treta, të vërtetoj se është i lejuar mallkimi konkretisht me një individ të caktuar. Nuk është i lejuar mallkimi me një person të vdekur, sepse Muhamedi a.s. është transmetuar nga pejgamberi a.s. se kur është shar e Bujehli vlazni. Bujehli kafir, ej. E Bujehli ka vdek. E kanë shajt e Bujehli. Muhamedi a.s. më di që ka thonë? Kafir, ej, kafir, mushrik. Thot, mos i shani të vdekurit, nga se thot, tani kanë shkuar të kajo që kanë punuar. Mjaftan. Ski nevoj mi shajt. As jo besimtarin, as besimtarin. E kanë gjithë ato që ka kanë. Po, nëse kalon libra, kalon shkrime, që njerëzit po devijojnë me të madhe, atër u ashtjellën muslimanve që qëto gabime, mos ja merë në këti, apo mos i lezën e librat e ti. Por se, me maturi dhe me sjellet mirë, dhe nuk lejot me e shajt, apo me e shajt në bas të hadithit pejgamberit a.s. sepse Muhamedi a.s. ka thonë, si babu lë muslimi, fusuk. Sharja muslimanit është fisk, mëkat, qitaluhu, kufr, luftimi ti është kufr, mbytja ti është kufr, me mbyt. Qëfar kufri? Kufr ameli, kufr në vepër, kufr i vogël që nuk të nxjerë nga feja Allah subhanahu teala, por është mëkat shumë i marr, shumë i madh. Pra sharja nuk i takon as pak fes Allah subhanahu teala. Sharja muslimanit qen ka fes, prandaj askush nuk ka thënë se Jezidi është dal nga Islami. Është vërtetuar se pejgamberi sa më ka thënë, që edhe me një argument hala më të fuqishëm. Çfarë thot Muhamedi alayhi salatu sallam? Ushtria e parë që do ta sulmoj qytetin e Cezarit, Konstantinopolin do tjetë e falër. A di kush e ka shliru? Jezidi. Jezidi ka qenë, dhe më thonë, në kone Jezidi do të shliru, për herë të parë. Thot, qka kjo ushtri ishte në nëndheqin Jezidi ibn Muawijes, dhe është përmendur së bashko me të ishin sabat, ibn Omeri, ibn Zuberi, ibn Abasi, e Bojubi, kjo ka ndodhë në vitin 49 Hijri. Ibn Kethiri thot Jezidi bërë gabim të madhë në ngjarën e quajtur Harre, qysh e ceka më herët. Mirë, po Muhamedi alayhis salam po thot janë të falur. I ka falë Allah subhanahu wa taala. Dhe në takimin e radhës tash e kemi pjesën e dytë apo kapitullin e dytë. Kapitullin e parë në luftrave më e cek, më e trajtua, më nuk mirimi me këtë kapitull. Tash e kemi drejtësia edhe besueshmëria e sahabeve. Sa ka qenë të drejtë dhe të besueshëm që vetë Allah subhanahu wa ta'ala na ka treguar në Kur'an. Radiallahu anhu wa radu an. Ata janë të kënaqur me Allah dhe Allah është i kënaqur me. Ta deri në takimin e rrodhës. Subhaneke Allahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa ant. Estagfiruke wa atubu ilik. Allahu ju shpërbleft.